che il Dio sta al mondo di vista, cioè, è sempre presa. Come, è sempre presa, mi è stata mosca, ma te come te lesa, capro, te premia. Perché la prossima premia, un test ma smetra, un test metra con premia, tu, i capro, i caliran, a te, e te non amicite. Te io i capro, te io i capro. Se non hai capro, perché tu me caca fuori da Bogotà? Bauba, bauba con la denaro. E c'è là, e che amore che ha già ordinato, con Ramallah, con il suo begunza, con Boba, che è San, e la vevi che ha due che sono vere, sono di coli, la metà di coli, ma fa volta di certo. E c'è là, a te, quando ordinato, quando tu a sé, non che di, se quando il tuo è stato buono, invece interpese. Oh, è stato preso. Poi, spassone mi darà la mano. Oh. Mi dai solo più begonze. Oh. Se ti sei per una già vent'anni, poi che bruco? Può che dal con e mi cogli il bisto. Oh. Quando ho fatto il fiore, perché sono? Oh. Scusa che bauba, e ho detto una schifo, e ho capito il mondo. Cosa consiglio al resto di l'ubistarme? Në qëtë luftën, në qëtë në kapilash. Të gurizi. Të gurizi. Kusho konë masë si ma kërësorë për Ljubishtanë që i ka organizu këtë punë ke? Aty e më konë në sali i qërinit e lazemit. Së lazemit? Dhe vazhminja. Ah, dhe vazhminja. Ata tha mashën të avasë, ata me gjujtën, po që ka posën të në Ljubisht, ka posën brez, ka posën në shetë. Se në bile bëgëve ka ta shumë, dhe sërashin jetë, e te se kushe kon ljubishtar. A vrona i kush pi ljubishtarën? Ja. Mo plagu dishka, stegjë? Mo plagu në shka plagu në në për jarë. Se i ka të ke hova, se ke steri kanë vrau shkijet, të gurizi, ata ma port, a se kërja ka nisën me vje me avjeve rruzët të trejshtë të sen, ta ju ka prap ljubë. E ka posa me bon ma pa të, po se ata ju prap të ljubë, sa se të në kanikë. E që shë kalëzajsh në bleshtë që janë vroni dy kapashat të Bobe Gjollë? Hamdija dhe Bajronit, a e tenë? Ata janë vroni ko, bëllivorit i kanë të... Po, në qatë ku janë vroni? A kanë spigu bleshtë ta nuk e dishin? Ja, për ashto, se kush që ka vroni nuk e di. Partizanti kanë vroni. A. Po, atë me ndërhin këtë, ata ka bashkë, se që mundu që janë vrau, po, për gjahon, ata janë vrau në kufi tonin. Para se me shku të guri ma. Para se me shku, e li edhe e li mejtës. Të li edhe, qështë. Se atë histori, auga në me t'lija e ka të këtë se që shë. A e dhe këtë që shë ka sfiguaj? Me të njime, shajmën se që shë janë vrau. A qështu ka mejtë, se atë, shka së folin, njerës, shka nuk e shenë me sinë, edhe thu, jo, që ashtu, ajo është përmenimin të më ka me, se veç me të njime, po, a në ryshe u kërë jetë venë në gjahëgjës, në ryshe është ashtë. Kohën e Rankovicit, në aksionin e grumbullimit armëve, 56, edhe kanë armë ljubisht udhva në atë kohë, edhe kanë lypë armë, me dërzu armë, i kanë arrësu do ljubishtane, kanë maltretu e akiniti për këtë ndoshmin ti. Unë bërë unë për nga qërë, hëj, dhe vjetë i këmë pasë. Qa është? E manë me në ti këtë në gjallë? E majta. Ka e kanë arrësu e të në ti? Për kanë arrësu e në gjenis njëmë. Po? Salinë e qërinjët. Tëra babës e mi gjësa e të një apatën gjitën, i baba ka një alti, mi gjëra e të në, o konë luft një gjarëtën, po armët i ka dërzu kërë, kërë kërë lufta, armën i ka dërzu. Po këto, në ljubisht o konë kërshënë, kanë thonë pivitinjës për me asë, vesë dhe dalën të gjaminja, le të qesin në rrugët, në ljubisht këna me arrestu kërkon. Po këta shpinu në taonë, të në i kanë shki. Ja kanë gjitë babës, ka shki, babaj. Asë me gjarë atë, pushën e ka dërzu në brigadë, edhe tërë e kanë marë pjotë ka të unjëm të asë. Dhe me një pushë kanë pështu e ndo këtë hëmajgjës, ja unë e hëmajgjës sali sahitit. E ka thonën,
Jo, ja kom shita në Salijit, Salijit, ja kom shita filonit, ja kom ndërzua e pushë. Edhe kanë pështu. A mi marë që kanë marë që kanë marë qërtu, se dhe ka zekja dhe islami, për të veç që të kërëm shti që në dy gjishtë të në steje, e më rrashin ka më vej, e këte masë, a bëshë në gjishtë të kërëj. Tha ishë në konë dimë një forë, në konë... Te, për mi konë, konë borë. E edhe i kanë lënë që ashtë në borë, e? Borë, dava si që që. A i kanë qitë ujë, këmi që i kanë qitë ujë, diko i konë, që shumë? Dukune, i kanë qitë. Midjareza. Tjërëti, midjareza e kanë shtingën a gjellijë, ma e nga, ta kanë pasë një pushka tu. Se edhe shimë pushka mi të lezën të asa nërmiqët. Edhe ka pasë midjareza. Edhe ka shtingë bunë anë në konë të kohëtër në dyke në të ambëllë, në skajët. E prënë në ditën, hongënë në përkatonë bokat, hongësë në për odja, në për ase, të posë në orë të nasë. Atë natë nuk i kanë leonën, ata shpi unët në orë të nasë, se na kështë një bolë e kësa në ase, e o bosh mesë. I kanë që të në Buzëvikë. Kër kanë shku në Buzëvikë të një gjësa qepë, kanë orë të Cernagorë të aty, dhe tu bëllaf të ase një Cernagorë, Cernagorë të kanë pazarë bëllë. Edhe thërë, kua kemi në rëndë me rejtu e dola me Bilal, me gjithë gjallë. Dhe se, që dhe në Bilal, se dhe Bilala, dhe të gjenarë për me shkollë. Dhe t'ja dhe lovej ato, si të të s'ka në pushkë, mëse në mosnje, unë e komandë dhe kënë vijë, edhe altijën, e një unë e javapë, a mëse në mosnje. Edhe ka në orë të në pjartunat në jesërit, ka orë një miletë, i ka hëmë bau besë dhe më të sajtën, dojë me dalë aty, kur të firmi, a më kush me dorë që prejkë. Edhe, të në qatë nëtë ka dalë të na, në omë e bukë. Më bau besë pasonën, që në më gjithë dele, a i kurër më gjithë dele, e shërë më është dhe në i dalë apë që i dhe dhe qyshë, i le ti krizavë, se krizavë kanë me mëndë. Edhe ka nga ortën. A i rizohoj, ka rriken e ka vishë, dy duhet i jë, për masë, dhe ka që i delopin, dhe ka pësit në bërë. Edhe ati përpjetën dhe bëndë. Edhe prynjë ke dhe, se leo ke traugin kërkun, e hupë ke traugin e ja. Ka o një gja dele, 2 miljec, shkun 2 miljec, asë e kur o, në dajtë të krejtë në auqunë. A u e të lipë në përkatonë trajë dhe sana se të kërë u këshinë në unë në bokë edhe shkuën ku e miqajsa. Sa vetë jenë konë për udhës që i ka nërën që të kohë? Por... Dimë? Pasën, jo, ka pasën, po të janë konë milit... Polesin konë që? Vëqinjës polet. Sa vetë ashtë, sa polesin konë? Sa të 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 të